janë të rralla lojt ku nuk e shojmë, kushtimisht, në thonë, në kuptimin që spajtohemi me nai ndryshem, me nai vënes të ndryshimit, ose pse një formacion i tillë. Po, në prapa vijë, sepse normalisht ndeshja është lojtja emocionale, edhe mënyra që shlun Liverpooli, që shi qaset i lojë është gëgja emocion. Realisht, Liverpooli ka qenë klubi i bom për Jurgen Kloppin. Pronort e Liverpoolit janë Amerikan, nuk për përkrojnë sa duhet në lidhje me ekipin, me bok ekipin Konkruz. Se Kloppi ka qenë normal me pas një ekip Konkruz që luftan me ekipet matë moja, për shumë me Manchester City. Kloppi ka pas momente kërë shlun lëqë për shkak të investimeve, po ja ka dalë. Nuk e besojnë akto që Kloppi di mungan energjia, Kloppi është energjik në stërvite, Limon Luj. Trajneri i parë që e ka sillë në Angli atë mendësinë e përqafimit lojtarit mbas përfundimit ndeshjes. Do të thonë Anglia ka qenë, edhe Anglia përgjithësi futboll, edhe i na lidh më shumë me to, i na është trajner që ban për tifozët, siç e përmendni, ban shumë për tifozët, domthonë ai çdo gol që u dhon. Alonso nuk do të ishte keq. Edhe unë mendoj që Xavi Alonso i shkon zgjidhja më e mirë edhe e më e dashur atë fazën pikërisht pasi që ai ka qenë ish lojtari i Liverpoolit që 20 vjet në ekipin e parë me Mainzin, në pokën e dytë me Dortmundin edhe tash me Liverpoolin, u bën 9 vjet, klubi nuk më ka energjia, ndoshta ka diçka problem që na nuk e dim. Faktorin unë nuk pajtohem, më thonë unë pikërisht e besoj mungesën ose harxhimin e energjisë. Pikërisht e pas parasysh mënyrën çysh klubi menaxhon në ekip. Që përmend edhe kolegu në Mainz, në Dortmund, edhe në Liverpool, më thonë, a i ka një mënyrë të veçantë të menaxhimit të trajnimit të ekipit. Pra, a i përfshihet shumë, më thonë, shpenzon shumë. Nuk është nga ata trajnerët që është i ftohtë në raport, si më thonë, edhe me tifozët, edhe me mediat, edhe me qytetin e vetvete, po edhe me lojtarët konkretisht. A i shpenzon energji tepër të madhe. Edhe është e besueshme që janë harxhuar energjitë, plus të pas parasysh, a i tashme po futet në sezonin në 9 në Liverpool, për 9 sezone, fatë mirësisht ose fatë këtësisht, mundem spedisi me e thonë, futbolis sëdëm është tet i mbushur me aktivitete, pra ka një hapsir shumë të vogël të pushimit vjetor, edhe njerëzit që janë përfshirë në futbol, si futbolistët, si trajnerët, faktikisht kanë shumë pak pushim, kanë shumë pak kohë për familjet e tyre. Edhe një prej arsyeve e ka përmendur në klubi që është edhe shkoa me shpenzu me familje. Kështu që mundet besoj që është kjo... Po, pa Beratin, qka po aluden që mund tjetë larguar Klopp nëse jo nga humbja energjis? Po, s'po din, në është në Citizens Liverpoolit e dina që zakonisht klubi ju, nuk e ka thonë direkt, po gazetarët besushëm të Liverpoolit, kanë thonë që pronort e Liverpoolit janë Amerikan, nuk përkrojnë sa duhet në lidhje me ekipin, me bok ekipin Konkruz. Se Kloppi ka qenë normal me pas një ekip Konkruz që luftan me ekipet matë moja, përshamë me Manchester City edhe në Champions League, edhe shumë kanë aludu që mundet me konë mungisa e funde ose mungisa e përkrojnë se pronorve në transferet e lojtarëve. Kjo mund tjetë ndoshta arsyeja që përmendet nga gazetarët në burimet afërt atyre. Po puna fundja, puna gazetarë është kjo, që me nëzit diçka pak ma... Jashtë në soj që ka të klara në ma spicy, kështu si... Sepse futbolis sotëm është... Kemi kalu pak në asë në mendësi që njerëzore, pak, është dehumanizu. E klubi është pikërisht që i treneri nërë dveçantit, nërë që nërë të rolët që e mbon hala, aspektin human, edhe mundet me pas një arsye humane, për shka të rrhiqet. E mediat janë pikërisht to që arsyet humane nuk jo doken diçka interesante, dojnë diçka pak ma spicy për me nëzirë si ide, por që në realisht nuk e besojnë. Ndonë se pajtona me Beratin që klubi ka pas momente kërë shlonë lëqë për shkak të investimeve, po ja ka dalë, edhe sot është ku është edhe e ka transformu komplet një ekip. Qatë këtyre 8 viteve, a keni ndo një kritik për Jurgen Klopp, qatë kohës ku a ishte pra trajner në Liverpool? Ne ishim para emisionet e të vizidu që ku dështë që gjendemi në qëfar do hapsire, qoftë punë, qoftë komëshri e tjerë, në mëral, gjejmë tifoz Liverpool të dhe ka nga gjithë shumë në Kosovë. Kështu që me një pjesë madhe të shokëve, tifozve që e diskutojmë shpesh, edhe
Nështëta janë të rralla lojt ku nuk e shojmë, kushtimisht. Në thonë, kuptimin që spajtohemi, me na ndryshemi, me na i vënes të ndryshimit, ose pse një formacionit t'il. Po, në prapa vi, sepse rëmëllisht ndeshja është lojt janë emocionale, edhe mënyra që shlun Liverpool dhe që shi qasët i lojt është gëgja emocion, edhe për atë i besoj pajtohet na në histori kena shumë ndeshje që kote janë në atë shprejen që është shepa për infarkt, pra ka shumë ndeshje që në kanë bo shumë po. Udrit, po prapa aksoj me gjithat është një dashni e madhe, pikrish për shak që asoj që përmena më herët personalitetit ti edhe për shires ti. Do më thonë, Jurgen Klopp është një prej po trajneri i parë që e ka sill në Angli atë mendësinë e përçafimit lojtarit mbas përfundimit ndeshjes. Do më thonë, Anglia ka qenë, edhe Anglia përgjithësi futbolli, një farë ngriri ose një farë akulli mes lojtarit dhe trajnerit, një farë disbalansi kështu i pozicioneve, komunikim pak më i rrap. Ndërsa Klopi është një prej trajnerëve, është trajneri i parë që e ka pru edhe sot dhjetra trajner në Angli fillojnë mas ndeshjes, i përqafojnë lojtarët, u japin kuraje, pikërisht se e ka sjell Klopi si mendësi. Pra ai patjetër që të fut një farë vullneti për me dashur, ndonë se ti gjatë lojot të ndryshme edhe mund është mos më pajtu me. Po pse është ndoshta kjo keqardhje ose kjo thyrje, kur keni kuptu që Klopi nuk do t'jetë më si trajner. Pse është gjithë kjo lidhshmëri, ose a më mirë me undru